Ka qenë dikur një burrë në Tiranë që bënte kështu tip bejtes. Për shembull të tipit gardhi me shtigje, qeveria me ligje. Shtëpia me tjegula, qeveria me regula. Po? E sa gjejmë to regulat me tjegulat, shtigjet me ligjet, unë bëj fusit gjiro se kam ca punë për rrugët e Tiranës. Po i se rrugat që ti që t'ja fusit gjiro kështu, rrugëve Tiranës, kot? Se ata që janë rrugëve janë gjithë rrugat që? Po, e s'ka lidhe, po ne zonë amarësh, po i këm vetëm ti? Atere, gëzojmë që o njofëm, ka mundësi të largoni, jeni bërë shumë bukra sot, po nuk i shoftot me sy, mirë papshë. Nona, hajti shqip, hajti, pras! Nona, po prezentojt, lutem shumë ta që ikë që aty largohet, që do të largohet. Ajet, jam të shqetë, nëne, jet, mërë drejt, mërë. Kës jam të shqetë? Nëne, jam duke prezentuar, ikë që në trejt, lutem, largohet. O, hikë ti, se jam të shqetë, unë këtu i herë. O, largohet, të lutem? O, hikë ti, jam të thonë ti, në bilë ata, rjenë vilijen, ma ata du me folë, që pun ka për të unë, s'ka pun me të, du e rjenë vilijen unë. Këtë domaj? E rjenë vilijen, a i të vimë takojnë, na takojnë e këtë nardhej. Po, ikë me nërën të që ikë? O, asë du me ikë, ikë vetë për deshe, bja rjenë vilijen për deshe. Do e rjenë i këtu? Po! Ta s'jelun? Jo, jo. E do, po jo? Po, e du! Dekor, ta s'jelun? Jo, jo, pëjtë, pëjtë. Si jo, jo? Pe du, du, pëse s'le takon e këtë në arvej njëve, ha? Po, pra po, po, tani do vinë në skene portokallis, Erjon Veliaj! Mbrëma! Mbrëma të gjithë, falemderit. Sala dhe nëna e gjitha për juve. Kalof shmirë, miru papë shmirë. Po! Në ti që si e... Qyshja, qyshja kjo Spider-Mani. Në fakt, Superman, jo Spider-Mani. O, Spider-Mani, Superman, vërë s'kiftar më së botë kishë nona, mo, mo. O, në në ti që... Ha, pa ku e ardhe ti, mas dhere kishë qenë tisi. Po, më thanë gjitha shokët që ishe duke bo shumë zhurmë, dojë në takoje, kështu që unë jam këtu, si e ke halën? Po, ajde të lërë i vënë për fisë nona, hajtë. Ajde, ajde se, ajde se kash ke pasient, maj men, dhe të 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 të, ke pasit fish, ke pasit fish, ke pasit, pa i këtë maj men, nona, ha. Unë kam pasit fish, po i kam shit ke tregu, ti këtu dhe zonë apsirë publike. O, të keqe, nona, jam shumë e mërzitme, se më kanë vu job atat bashki state, se, atat bashki state, se gja, kam shit në trotuar, gja. Gjoja që ke shit në trotuar, po ti ku ishe duke shit? Në trotuar. Po mirë. Nuk ta pasën vënda ajë gjoja, se kjo trotuari, kjo pjesë tu është apsirë publike. Kjo këtu e? Apsirë publike. Kje kështë rrudi o prasë kjo, atë qënë. Po mirë, pra mirë. Po prasin ti e ke vënë një zonë që është për gjithë. Po ku ta maj prasin, majer ta maj prasin, unë, ta pra prasin. Që të bëhet, flyturoj me prasë në onë, si. Po jo, Mino, nuk po them që të flyturosh me prasë. Ajo që po them. Ajo që po them. Është dhe kjo hapsirë, do kaloj edhe një nën që ka një karrocë, do kaloj edhe një moshatare jote me shkop, do kaloj edhe ajo vajza që të shkojnë në fakultet. Kushe? Ajo gota atje. Ku po bëtha konviktuar me pasi trotuar vetë? Mënë! Tani... Kaj staga ma në alë se su rati atyne? Shpjaf ka njerë, ha? Mirë është që mos ja bëjmë biografi njerëzve, po fjalla që bie pra, kjo është i vend që ne kalonë gjithë. Dhe ideja është që kur jemi në qytet, ne cilemi si qytetarë. Po ke dreti, po një jam katonare, të kështë nënët. Po shkisej, jesej e të erjona, mo, të erjona, si me të botë të përshemë kushit që fishti. Po pëse juve ke prasë njëmi u pasë një ljuve, si. Po jo, mo jo, e para punës unë fishti kam shqit në tregë, nuk kam shqit rrugë. Dhe dyta, nuk kanë gelë, as ke prasë ytë, as ke fiku im. Filove të maljujt në rrugë. Në shqyqyr, shqyqyr që nuk isha të rëshit pjesh, se palesh një pas për thonit kësi nonat. Po, lafi... Shqyqyri ju, o. Lafi që bje, pra, nuk kanë gelke këto produktet. Po, ideja është, në qofë se ti fillon me pras, unë me fik, a i tjetëri me pjesh, a i tjetëri me lavatrice. Ma njoni me kastravat, a marrë, no.
Se shtu, ti shtu shkon kjo punë, ma. Po, pra po. Po shkon kjo punë kështu. Ku shkon Tirana pastaj? Në Kamës. Mira, po ideja është që Kamzën ta bëjmë si Tirana, mos ta bëjmë Tiranën si Kamza. Kjo është thelbi. Po, po du, papa, du nona, do nona, bashkë, po. Tani, ka në gjithë që më bëjë për të... Unë të shqit kështë nona, du si të manullësh, atë gjobën si më ka vu bashkia. Ja, të shi, bashkia dhemi qik gjepi, kur... O, të manullësh gjobën ajo? Tani, gjobën, unë mund të gjeni zidet tjetë, po për ta anullu sa ajo është shkrytë... Nuk anullu? Nuk anullu? Mos i prisni pem të liqeni, jini kriminela! Ashto, lartë durë për liqenit, lartë, ja, stop pak ku të kalamojve ke liqeni, stop dhunën ku të grus, ha! Da anullësh gjobën? Tashi u bërë dhe ambientaliste dhe shoqëri civile vetëm për këtë gjobën? O, ta anullësh gjobën e ja? Gjobën nuk ka anulloj, ajo që mund të bëj është ta respektoj dhe policin që ka zbatu ligjin, është që minimalisht ta paguj unë gjobën kësaj herë. Ta paguj ti? Po. Vedëm kësaj herë. Vedëm gjobën, ha? Vesh gjobën, po. Që gjoba bashkis, fatura ujtit. Po. Fatura dritave, e në fatura internetit. Po, ti që... Po ti që unë thashtë që do të paguj gjobën, jo gjithë shpenzimet. Po ti ke dhe internet në shpi? Wi-Fi-ing! U ka hap lafi, u ka hap lafi që paguj gjobën ti. O, bo rada katonarve atjem katon, kush e kush më ardhë me paguj gjobën të nërën. Po të dhemi qik, dhem! Të dhemi qik, po... Të dhemi qik, po këto fatura do t'i mash vetë, kurse për shkeljen e ligjit, kësa herë do t'a paguj unë, parësue pëse dhemi qik gjepi... Jo, gjepi të dhem ty, se mu më dhem shpirti, e të keshë nona, se... Po pëse dhem shpirti, se ke bo një... Se nona ka 20 vjetë, se sytjena ti ma për portofolit, të keshë nona, si tu i maj nona pare, ta... A, e kuptova... Si tu i maj... E kuptova pëse dhem shpirti, mirë... I që dorë të rej... A, shef, të keshë nona, pra, na... Ti gje, shisha të portofolit... Gjobën e paguj unë, po ne do shkojmë të shesim trek. Në qofë se je e lirë nesër. Nesër, ja. Po pse, ke punë nesër, s'do vishë në trek, tregoj trek? Ja, dhe vinë ato të pëdës me më taku nesër. Po ke lënë takim ata? Pa, kam lënë takim ata, se shumë ka moni o një saljani, se kretë të pëdës me salika në të kejë nona. Po mirë, shumë mirë. Maroj qokën me këta. Pa? Edhe pas ta e lejmë pas nesër. Ja, pas nesër, ja. Po pse, që ke pas nesër? Më ka bo ofertë lëse ija. Po t'i gjë, po mirë, jo nesër, as pas nesër, pas nesër, unë t'pres në bashki, do shkojmë bashkë në treg, edhe njerëzit kalojnë lirëshëm trotuar, edhe ti shetë në treg. E lejmë këshu atërë? Po këshu e lejmë pra, hajde të përshefoj herë nona, hajde, e ta bëj foto me hajë fëndë këshë nona. Që ta hodhim Facebook. Ta hodhësh Facebook, do më bësh dhe tag në Facebook? Bë tak, bë nona tak të bë. E, Hojana, bëj qikë si gjinafër, bëj qikë si gjinafër. Bëj mu si gjinafër? Bëj mu si gjinafër, qësit. Ta mosh në ti nej lajkë prin nëndë, se... Mirë, shko të pamera, shko të pamera. Një shumë nga si që lam në tregë, e? Po, në tregë. Dakor, edhe këta kanë trotuarin, edhe ti ke tregën. Po, tjetë. Shifemi në tregë atërë, në pashën gjithë. Falenderit shumë. Shumë falenderit. A hi go skufi?